Și cum te îndăruar, mi se vine ne emisionin folkloric, pushtuar rapsodve të trejë shqiptare me biografit e tyre. Kësaj radhe e kemi zhedhur biografin për rapsodin e mirë njohur Regj Kopilishin. Këngën dhe umorin e këndonte dhe e tregonte me shpirt. Rapsodi njohur Drënicas Regj Kopilishi lindi me 6 janar 1930 në fshatin Kopilish të Skënderajt. Familja e tij vite më parë ishin të ardhur nga fshati Aqarev dhe ishin vendosur në Kopilish. Rapsodi Regj Goshi është i biri i Laz Hamitit, prej të cilit kishte trashëguar këngën folklorike dhe sharkin, prandaj shumë bashkëndasht e tij Regjin e njihnin dhe thrisnin Regj Ilazi. Sipas të dhënave të konfirmuara nga vetë Regj Kopilishi, instrumentin e parë prim ja kishte dhuruar qysh në vitin 1945 Rahim Goshi i fshatit Kotor, komuna Skënderajt. Regja e thot se ka dëgjuar shumë edhe Brahim Regjen dhe Malsylen, që të dy këta nga Kopilishi. Regj Goshi në fillim ka kënduar me Brahim Ahmetin dhe me Kajtazin. A i kujtojnë darsme në parë qysh në moshën e re, në të cilin kishte kënduar me Brahim Regjen. Ishte kjo në darsme e Daud Istrefit dhe nga kënga e parë tina, me aqë sa i kujtohet, Regjes ishte kënga për Azir Goriqin. Populli shqiptar e ka në përgjithësi të begat kulturën dhe folklorin, për këtë begati thesar të smur dhe pastori shpirtërore të cilat i kemi të rëshikur në përshekuj e brezni, është dhe do të mbetet vlerë, mjeshtri, knaqësi dhe patriotizëm. Atë duhet të ruajmë dhe të kultivojmë me respekt dhe dashuri të veçantë, sepse është e jonja shqiptare. Rapsodet këngëtarë të kohërëme të hershme e patën të vështirë të asigurojnë vetën me këndimin e këngëve të tyre, sepse rapsodet këndonin dhe vazhdojnë të këndojnë këngën kryeshit patriotike për atë dashurinë, për heronjet dhe heroizmin e trimave mbarë kombëtare. E kjo i kishte vënë në rrezik nga spionet e urbës jugoslave, të cilit ishin në përcjellet e tyre thujse në çdo darsëm apo ahenge. Rapsodi Regj Goshi Kopilishi ka kënduar me shumë rapsod. Këndoj me Sejdi Salkun, kënduan afro 12 vite, me i bishbrojen, kur jemi duke ndëgjuar tash se bashku me te një këngë në përmes këti emisioni. Me i bishbrojen pra këndoj 70 vjetë me Brahim Krasnishin nga Krasmirovci, 25 vjetë resht, me Sinan Shalen e Burojes, me Nezir Drakun e të tjirë, si dhe duhet përmendun violinistin Ferashala, i cili për shumë vite ishte se bashku me Regj Kopilishin. Kur e thrisnin Regjin për të kënduar, a ju thështë si në shaka, morë më së më firni me qenë dhe një kanal me kaci se nuk muj, se për me knu me njëherë, por këngët zini ju e unë u ja u kënoj, hiq pa pritesë. Pra Regja ishte këngëtar i mirë, por edhe shakazhi i shkëlqyer, i cili me humorin e tij i bënte të qeshnin dhe ata që ndoshta ishin të mërzitur. Rapsodi Regj Goshi Kopilishi ka marrë pjesë shpeshherë në folklorin burimor, që ishte festival tradicional i këngës
folklorike në drenash. A i ka morë pjesë edhe si me këngëtar, por edhe si valtar, ku juria profesionale i ka shpërblyer disa herë në vendin e parë. Reçko Peliçi në folklorin që është mbajtur në Valev e zuri vendin e parë me këngën për Isa Buletinin. A i ka marrë edhe shumë shpërblimet e tjera, si orë gjepi, diploma, minjoje, falendrime e lavdatat e tjera. Ku vendi komunal i Skënderajt e pat të arsyshme që Reçgashin, Kopiliçin, si këngëtar të stimuloj me penzionin e këngëtarit, në arsytimi si këngëtar i vlera folklorike për kontributin e dhenë gjatë karierës e ti. Këngët të cilat i njofti dhe i këndoj, tekstualisht dhe melodikisht, Reçko Peliçi jonë të shumëta. Këtu do t'i veçojmë disa nga to. Këngë për Isa Buletinin, për Besçinonin, për Azembet Galicën, për Ahmet Delin, për Adem Jasharin, e shumë të tjera. Kështu që ishte një biografi e shkurtër për rapsodin Reçko Peliçin, i cili la pas veti shumë këngë që nuk shlyhen kur njëherë nga mendja e adhuruesve të këngës folklorike, sepse kishte një qëndrim artistik edhe në këngë, edhe në skenë, edhe në valle kur lunte si valtar, edhe ekzekutonte në instrumentet tjera si në sharki, në prim, kështu që ishte një rapsod i veçan karakteristik prej të tjerve. Shikues të nderuar, ju falimderit që na ndoqët për biografin e Reçko Peliçit. Prandaj, ne vijime do të vazhdojmë me emisione tjera të cilat janë në radhë shumë rapsod nga trojët shqiptare. Ju falimderit.